إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، vazdojmë me librin e autorit Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, të quajtur Keshfu Shubuhat ose largimi dyshimeve. Ishim deri te fjala ku ka thënë autori rahimahullah kur tregon për fejnë e pejgamberëve, siç e filluam, edhe ka treguar se i pari të cilin e ka dërguar Allahu subhanahu wa taala është Nuhi alayhi salatu wassalam, të cilin e ka dërguar te një popull që kanë tepruar në lidhje me njerëzit e mirë, kurse i fundit është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili i ka thyë idhujt. Dhe do të thonë, vazhdon pastaj autori rahimahullah, thot arsalahu ila qaumin yata'abbaduna wa yahujjuna wa yatasaddaqun wa yadhkuruna Allaha katira. Dhe më thënë atë, Allahu e ka dërgu të një popull të cilët kanë bo ibadet, kanë bo haqë, kanë dhonë sadaka, edhe kanë përmendë Allahun shumë. Walakinnehum yaj'aluna ba'd al-makhluqati wasa'ita bainahum wa bain Allah. Mirë po, ata i kanë bo disa kryesa, i kanë marë për ndërmjetës mes tyre dhe Allahut. Yaqulun nuridu minhum at-taqarruba ila Allah wa nuridu shafa'atahum 'inda. Do thon i kan marr ata per ndermjetsues ose i kan adhuru ato krijesa duke than duam qe permes tyre te afrohemi tek Allahu subhanahu wa taala edhe duam qe ta fitojm ndermjetsimin e tyre tek Allahu. Mithla al-malaika wa Isa ibn wa Isa wa Maryam wa unasin gajrihim min e salihin, dhe më thonë, si që janë, pe atyne të cilve i kanë adhuru, janë me laiket, Isa, Mërjemja, nana e ti, edhe njerës të tjerë që kanë qenë të mirë. Pastaj thotë, fe ba'an thallahu Muhammeden sallallahu aleyhi wasallem, ju gjeddidu lehum dina ebihim Ibrahime, wa ju khbiruhum enne hadhe të karrube wa le etikad, mahdu haqqillah. Dhe thot, atëherë, dhe më thënë të ata njerës, Allahu e ka dërgu Muhammedin sallallahu aleyhi wasallem për tua ripërtri fen e babës së tyre Ibrahimit aleyhi sallatu wasallam dhe për t'ju tregu se kylloj afrimi edhe kylloj besimi, dhe më thënë, në lidhje me krijesat, në realitet është vetëm hak i Allahu subhanahu wa ta'ala, la jasluhu minhu shejun, la li melekin mukarrab, wa la li nebijin mursel, fadlen an gajrihim, dhe më thënë, asgja për e këtyre veprave dhe besimeve nuk i takon edhe nuk i përket as kujt, as ndë një meleku të afruar të Allahu, as një pengameri të dërguar prej Allahut. E mos flasim ma pra për njerëzit e tjerë, ose për krijesat e tjera. Wa illa fa haula il mushrikuna muqirrun yashhaduna an Allahu huwa al khaliqu ar raziqu wahdahu la sharika lah. Do të thonë, megjithat këta mushrik janë pajtu edhe kanë dëshmuar se Allahu është krijuesi, furnizuesi i vetëm dhe nuk ka ortak në këtë. Wa anahu la yarzuku illa hu, edhe se nuk e sjell furnizimin askush përveç ti. Wa la yuhyi illa hu, do të thonë edhe nuk jep jetë askush përveç ti. Wa la yumitu illa hu, edhe nuk e sjell vdekjen ose nuk e merr jetën askush përveç ti. Wa la yudabbiru al-amra illa huwa, edhe të gjitha çështjet i dirigjon, do të thonë i sundon vetëm ai. Wa anna jami'a as-samawati as-sab' wa man fihinna wal aradhina as-sab' wa man fiha kulluha 'abiduhu wa tahta tasarrufihi wa qahrihi. Edhe gjithashtu kanë pranuar se
7 qijet edhe çdo gjë që kanë to, edhe 7 tokat dhe çdo gjë që kanë to, të gjitha janë robër të Allahut edhe janë nën sundimin dhe nën fuqinë e tij. Do thotë në këtë rreshta tregon autori rahimahullah se mushrikët e arabëve, mushrikët e Mekkës ose mushrikët e Kurajshitëve, të cilët Allahu e ka dërguar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, kanë pas shumë gjëra që i kanë bet prej fesë e Ibrahimit alaihi salatu wasallam. Dëmë thënë, kanë ba ibadet të shumët. Edhe disa prej atyne ibadet e vejnë, si kur haqji, dëmë thënë, kanë madhru qabën edhe kanë ba haqj në qabë. Edhe kanë ba veprat mira, si që sadakaja dhe veprat tjera, e kanë dihmu drejtsinë e kështu me radhë. Mirë po të gjitha këto nuk ju kanë bë dobi atyre për shkak se ato ibadete i kanë përzime shirk, me shirk të madh. Edhe shirku kur i bëhet Allahut subhanahu wa taala, do të thonë ai është asgjësues për të gjitha veprat dhe është shkak për të mbetur përgjithmonë në xhehenem dhe nuk ka dallim ai bëhet shirk Allahut duke adhuruar një idhull, një skulptur, do të thonë ose një njeri të mirë, ose një pejgamber të dërguar, ose një melajke, ose një varë, ose dëmë thënë shejtan, ose njeri mirë, dëmë thënë pa marë parasysh, nëse adhurohet tjetër kush përveç Allahut, ajo është shirkë dhe nuk ka dalim. Edhe, me gjithë se, edhe nëse, ai që bënë shirkë, nuk e ka për qëllim se ky të cilin e adhuron është i barabart me Allahun në sundimin e ti ose në krijim e kështu me radhë, edhe nëse thotë se kite kam vetëm ndërmjetësues, të më thënë që të më afroj të Allahu, të më thënë të gjitha këto kanë qenë në fen e mushrikve të cilet Allahu e ka dërgu për nga merit sallallahu alaihi wasallam dhe aje ka pas gjithë grindjen edhe luftën me ata për shkak të këtyre besimeve. Të më thënë kjo, nëse e njohim këtë realitet, e dim se si çfarë fe kanë pas mushrikët kur ju ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i kuptojmë dy çështje. Çështja e parë, se pranimi i tauhidur rububies, do të thënë vetëm i tauhidur rububies nuk është i mjaftueshëm për t'u llogarit njeriu musliman. Edhe kjo nuk e bën, nuk e shpëton njeriun prej dënimit të Allahut. Edhe nuk e ban atë, dhe më thanë, në mesin e muslimanve, të cilve nuk lejohet, dhe më thanë, të cilët nuk lejohet të luftohen. Edhe çështja e dytë, çka kuptohet prej kësaj, se ibadeti pa marë parasysh se çfarë shkallët lartë ka, ose çfarë mënyre bëhet ibadeti, në qoftë se përzihet ai me shirk, atëherë nuk është i sakt, edhe nuk është i pranuar te Allahu dhe nuk bën dobi asnjë lloj ibadeti nëse nuk është me ikhlas. Kurse ikhlas do thotë që i gjithë ibadeti, çdo adhurim ti drejtohet edhe ti përkushtohet, do të thon vetëm Allahu subhanahu wa taala. Kjo ka qenë gjendja e mushrikve, dhe më thënë edhe kuptum se për kësaj, qka nëzirim si rezultat. Pa ka argument se me të vërtet mushrikt e kanë pas këtë gjendje, këtë e ka siel autori Rahimahullah, duke thënë, fa idha arat të dalile ala anëha ula il mushrikina lëdhina qatëlehum Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam, jeshëdune lillahi hadhihi shahada, faqra qawlehu ta'ala. Dhe më thënë, nëse do argument për të bindë se këta mushrik të cilët i ka luftu i dërguari Allahut, sallallahu aleyhi wasallam, kanë dëshmu, dëmë thënë e kanë dëshmu këtë dëshmi për Allahun, dëmë thënë nëse do argument, atëherë lexoje fjallën e Allahut të lartësum, ku ka thënë, kul men jërzukukum min e sema'i wal ardi, em men jemliku sema'a wal ebsara, wa men ju khrigju l'hajja min el mejjit, wa ju khrigju l'hijj, wa yukhrijul al mayyita min al hayy. Domthan këtë ajet ku Allahu i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thot kul thuaj men yarzuqukum min as samai wal ard, domthan kush ju furnizon nga qielli e nga toka,
Amman yamliku sam'a wal absar, edhe kush e posedon shikimin dhe dëgjimin, wa man yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy, edhe kush e nxjerr të gjallin nga i vdekuri dhe të vdekurin nga i gjalli, wa man yudabbiru al-amr, edhe kush i sundon çështjet, do të thonë kjo është përgjithsim pas këtyre për do të thonë detajeve. Fasa yaqulun Allah, edhe Allahu tregon se ata si do të përgjigjen. Do të thonë do të përgjigjen se të gjitha këto i bën Allahu. Pastaj thot Allahu faqul, atëherë thuaj e felat të tëkun, dhe më thënë, a nuk frigoheni, a nuk ruheni, dhe më thënë, prej shirkut, mes pasi ju pranoni se të gjitha këto janë vetëm në dorët Allahut, atëherë pse i bani shirk ati në adhurim. Ose në jetin tjetër, ku ka thënë Allahu, kull limen il ardu, vëmen fiha in kuntum të alemun, dhe më thënë, thuaj, e kujtë është toka dhe qka kanë të, nëse dini, se e kullun e lillah, dhe më thënë, do të thonë, është e Allahut. Kull e felat e dhe kërun, thuej atëhera nuk përkujtoni, dhe më thëna nuk mendoni. Kull merë Rabbu Samawati Sebi wa Rabbu l'Arshi l'Azim, thuej kush është Zoti i Shtatë Qijeve dhe Zoti i Arshit të Madhë. Se e kullun e lillah, dhe më thënë do të thonë për Allahun. Kull e felat e të kun, thuej a nuk frigoheni. Kull Men bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Do të thonë thuaj i kujt është sundimi ose mbretëria mbi çdo gjë dhe ai është që mbron dhe nuk mund të mbrohet askush prej tij, nëse dini se yaquluna lillah, do të thonë do të thonë Allahu. Qul fa anna tusharun, thuaj ather ku devijoheni ose ku mashtroheni. Edhe thot autori wa ghayru dhalika min al-ayat, edhe ajetet e tjera do të thonë me këtë kuptim. Do të thonë këtu në këtë pjesë Sheikhu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah e tregon argumentin për këtë që e thot më herët se mushrikët e kanë pranuar tauhid rububie. Edhe gabimi i tyre ka qenë se kanë bërë shirk në uluhije. Edhe du thot i ka përmend këto ajete madhështore me të cilat njeriu e dalon hakun prej batilit. Edhe e kupton se çka është e vërtetë dhe çka është e batil, du më thënë, në këtë çështje. Pra mushrikët kanë pranu se Allahu është ai që e sjell furnizimin prej qiellit edhe prej tokës. Allahu është ai që dhe më thënë ju jep atë që e han, atë që e pin, atë që e veshin, ose kafshët të cilave u hipin për udhtim. Dhe më thënë të gjitha ato vinë vetëm prej Allahut dhe nuk vinë prej idhujve të cilët ata i kanë adhuru. Dhe më thënë idhujt kanë qenë sendet të ngurta, dhe më thënë gur ose drunjë, ose kanë qenë, dhe më thënë, vare dhe njerës të vdekur, të cilët nuk kanë mundësi të sielin furnizim, ose të kryojnë diçka prej këtyre. Gjithashtu, ata kanë pranu se Allahu është ai që e kanë dorë shikimin edhe dëgjimin. Dhe më thënë, dëgjimi edhe shikimi janë dy shqisa shumë madhështore, të cilat nuk mundet t'i arri, do thot askush përveç krijuesit subhanahu wa taala, do thon vetë Allahu i lartësuam është ai që u ka dhënë njerëzve dhe krijesave tjera këto dyshqisa me të cilat i kapin, do thon, zërat edhe i shohin sendet, dritat edhe format e kështu me radh. Vetë ato janë dy dhunti madhështore të Allahut subhanahu wa taala, për të cilat mushrikët kanë pranuar se ata vijnë vetëm prej Allahut. Edhe nuk e ka, këto nuk mundet mi kriju askush përveç Allahut, edhe edhim se deri sot edhe deri në ditën e gjykimit nuk ka mundësi që njeriu të arri, du më thënë, të jap dëgjim ati që nuk ka dëgjim, ose të jap shikim ati që nuk ka shikim. Si ka thënë Allahu në tjetër ajet, Kull araejtum in ekhadhe Allahu sem'akum wa ebsarakum, wa khateme ala kulubikum, men ilahun gajru Allahi jetikum bih. Dhe më thënë, thuaj,
nëse Allahu ju amer shikimin dhe dëgjimin dhe u avulos zemrat, a ka ndonjë të adhuruar tjetër që mund t'ju asjell juve këto? Do më thonë se nuk ka. Kjo është, do thotë, formë pyetëse që e tregon përgjigjen. Do më thonë nuk ka, atëherë pse të adhurohet tjetër kush me që vetëm Allahu e ka ndorë këtë me të dhanë ndëgjimin edhe shikimin, edhe nëse Allahu të amerë nuk ka mundësi kush me të akthi. Pastaj gjithashtu në ajet thotë se kush është ai që e nxjerr të gjallin prej të vdekurit, edhe të vdekurin prej të gjallit. Do më thonë kush është ai që prej farës, prej kokrës grurit, do më thonë çka është e vdekur, nuk ka shenjat jetës, prej saj Allahu e nxjerr bimën të gjallë, e cila rritet edhe zhvillohet. Gjithashtu edhe prej ujit që është i vdekur, do më thonë Allahu e nxjerr njeriun. Dhe gjithashtu përveç asaj, do të thënë, si kanë thënë dietarët e tefsirit, se e nxjerr prej të vdekurit, prej mosbesimtarit zemrës së vdekur, e nxjerr besimtarin që është me zemër të gjallë që e njeh Allahun, por edhe prej besimtarit që ka qenë i gjallë, Allahu e bën, do të thënë, mosbesimtarin i cili është sikur i vdekur që ecë mesin e njerëzve. Edhe, do të thënë, të gjitha këto janë pyetje të cilat Allahu e urdhëron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me ia drejtu mushrikëve. Edhe më në fund një e përgjithshme, wa man yudabbirul amr, do të thënë edhe kush e sundon të gjithë çështjen ose kush e ka në dorë çdo çështje. Edhe pastaj Allahu thotë se ata do të përgjigjen se është Allahu ai që i jep të gjitha këto dhe që i sundon të gjitha këto. Atëherë Allahu i thotë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fëkull e felatet të kun, dhe më thënë thuaj, a nuk frigoheni. Dhe më thënë pasi që e pranoni se të gjitha këto pun janë në dorën e Allahut, edhe e pranoni se idhuj tuaj, dhe më thënë nuk bajnë diçka prej këtyre veprave, atëhere pse nuk i frigoheni Allahut, edhe pse nuk e njësoni dhe nuk e veçoni Allahun me adhurim. Si që ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala në tjetër ajet, fadhalikum Allahu rabbukum al-haq, dhe më thënë, kjo është Allahu, zoti juaj i vërtejt. Fema dha ba'd al-haqi illa dhalal, dhe më thënë, qka ka mas të vërtejtës përveç se devim, fa anna të srafun, dhe më thënë, pra nga shkoni, ose si devioni. Pra Allahu është i vërtejti, të cilin, dhe më thënë, shumica e njerëzve, shumica e njerëzimit do thot pranojnë se Allahu është krijuesi dhe Zoti i vërtet është një. Edhe atëherë duhet, do të thon, t'ju parashtrohet kjo pyetje se çka ka pas të vërtetës përveç se devijim. Do të thon, nëse adhurohet i vërteti, ajo është, do të thon, ky është adhurimi i vërtet. E nëse adhurohet tjetër kush, do të thot se është nuk ka tjetër sen përveç se devijim. Do më thënë Allahu këtu ka të regu se vetëm dy pozita mundën me pas njerëzit, ose t'jenë pasues të vërtetës, ose t'jenë në devijim. Nuk ka mundësi, do më thënë, të ketë pozit tjetër. Pra si ka mundësi që dikush të thotë, si që janë disa sekte devijume, se thonë ka pozit të tretë mes të dyjave, do më thënë as iman, as kufër. Kjo s'ka dyshim se kitë refuzonë Allahu subhanahu wa ta'ala me fjallën e ti. Prandaj, dhe më thënë, sa për informatë që edhe mu më kanë akuzu se kam thënë diçka të tilë, kurse une themë Allahu i vraftë ata që shpifin në këtë mënyrë. Prandaj, dhe më thënë, muslimani duhet të ketë kujdes, edhe duhet të friksohet prej devijimit edhe gjithmonë të pranoj të vërtetën. Do më thënë, kur t'i sqarohet e vërteta, sidomos çështja e tauhidit, do më thënë, në momentin që sqarohet, njeriu duhet t'a pranoj. Se nëse nuk e pranon të vërtetën, do më thënë se është në devijim. Pra nuk ka pas të vërtetës asgjë tjetër përveç se devijimit. E në qëfë se vazhdon devijim, do më thënë, ai e ka fut veten rrezik që Allahu t'ja
largoje zemrën edhe t'ja përmbyse, t'ja rrotulloje, dhe më thënë që mos mundet asnjëherë ma me kuptu të vërtetën ose me pranu të vërtetën. Në ajetin tjetër që ka përmend autori rahimahullah, thot kull limenil ardu wa men fiha in kuntum të alemun, dhe më thënë e kujtë është toka dhe qka kanë të nëse dini, se e kulun e lillah, dhe të thonë e Allahut, e kështu me radhë, dhe më thënë ajetet në vijim. Këto ajete janë në surën Mu'minun, dhe më thënë nëse i lexoni, bani mirë, sigur ato para praket që janë surën Yunus, dhe më thënë këto të gjitha të regojnë se mushrik të Mekës kanë pranu rububien e Allahut, subhanahu wa ta'ala, kanë pranu se Allahu është Zoti, krijuesi, furnizuesi, poseduesi dhe sunduesi i gjithçkaje. Mirë po, ajo e cila ka qenë shkak për grindje mes tyre dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ajo e cila ka qenë luft mes tyre dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka qenë teuhidul uluhiyye, se ata kanë lutë të tjerë përveç Allahut, dhe më thënë edhe pse e kanë ditë se Allahu është Zoti. Pastaj thot autori rahimahullah, fa idha të haqqaqte anahum muqirruna bihadha, dhe më thënë kur ta kuptosh se ata e pranojnë këtë, walam yudkhilhum fi at-tawhid alladhi da'ahum ilayhi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mir po kjo nuk i ka fut në grupin e tauhidit në të cilin i ka thirr i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, wa arafta an at-tawhid alladhi jahaduhu huwa tawhid al-ibada, do të thon edhe kur ta dish se tauhidin të cilin ata kanë kundërshtuar ka qenë tauhidin e adhurim, alladhi yusammihi al-mushrikuna fi zamanin al-i'tiqad, do të thonë atë të cilën mushrikët e kohës tonë e quajnë besim, i'tiqad, do të thonë besim në vore kështu me radhë. Pastaj vazdojnë fjalët e tij, do të thonë se atëherë e kupton se nuk ka dallim mes atij shirku të cilin e ka luftuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ati shirku që gjindet sot të disa që pretendojnë se janë musliman, e të cilin mundohemi të luftojmë. Dëmë thënë, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem nuk i ka thirë mushrikt që të thojnë Allahu është krijuesi jonë, ose nuk ka zotë përveç Allahut, sigur si që thonë shumë haxhallar në kitë kohë. I ka thirë që të thonë la ilahe illallah, dëmë thënë nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut, që do të thëtë se nuk do të adhuroj mas kanë tjetër përveç Allahut, dhe këtë nuk e kanë pranu. Ata janë përgjigjë si ka thonë Allahu në Kur'an, e gja'le l'alihe të ilahe më wahida, dëmë thënë a i bani të gjithë të adhuruarit një të adhuruar, inë në hadha le shej unë ujab, kanë thënë kjo është gjë e quditshme. Kjo, dëmë thënë këtë fjalë, e kanë thënë mushrikët në kone Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dhe të ngjashme kanë thënë edhe mushrikët në kone Nuhit alaihi salatu wassalam, të cilët kanë thënë la të dharunne alihetekum, dhe më thënë mos i lini të adhuruarit tuaj, wa la të dharunne wadden, wa la suaan, wa la jaguthe, wa jauqa, wa nesra, dhe më thënë dhe mos i lini këto pes emra, wadden, suaan, jaguthin, jaukin dhe nesrin, pra të adhuruar që i kanë pas ata. Kurse pejgambert të gjithë, edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kanë kërku diçka, ju kanë thënë, kulu, la ilahe illallah, tuflihu, dhe më thënë thuani, nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut dhe do të shpëtoni. Mirë po, ata janë përgjigjë se do të pasojnë, dhe më thënë, fenë e babalarve të tyre, dhe më thënë duke thënë se kështu në kanë lanë neve pleçtë të tonë, babalarët të tonë, gjyshrit tanë, dhe më thënë një argument i mallkum të cilin çdo herë e kanë përdorë, dhe më thënë, popujt e ndryshëm kundër pejgamberëve të tyre. Edhe me keqardhje, dhe më thënë, edhe deri sot, kur ju tregohet njerëzve që i thonë vetës musliman, kur i tregohet çka ka thonë Allahu në librin e tij dhe çka ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do thotë ata e përsërisin atë argument
të mallkum të iblisit edhe pasuesve të tij të vjetër e të ri. Edhe Ebu Talibin gjithashtu kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka domethën e ka thirr që të thojë la ilaha illallah, që dhe i ka thënë domethën thuaj la ilaha illallah, një fjalë kjo që do ta kem argument te Allahu për ty. Mirë po, ai është përgjigj. Kurse shokët e tij kanë thënë a do ta lësh fenë e Abdul Muttalibit, edhe ai është përgjigj huwa ala millati Abdul Muttalib, domethën jo, do të vdes në fenë e Abdul Muttalibit, domethën babës së tij. Dhe kjo kurse feja Abdul Muttalibit ka qenë kjo që e sqarum se i ka adhuru idhujt. Pastaj thot autori rahimahullah, kama kanu yad'un Allah subhanahu leylan wa nahara, do të thon duhet ta dish gjithashtu se mushrikët e kanë lutë Allahun natë e ditë. Do të thon ata kanë bërë ibadet, e kanë lutë Allahun subhanahu wa taala. Edhe si që ka të regu Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an, se kur ka qenë në vështirësi, atëherë e kanë lutë vetëm Allahun, me sinceritet, dëmë thënë, me teuhid, mirë po, kur janë liru prej vështirësive, atëherë janë këthi prapë në shirkë. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju ka thënë, ose pra jetët, si thotë Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, dëmë thënë, Allahu ka thënë, adhurojeni Allahun. Mirë po nuk është mjaftu vetëm me kaq. Pra nuk ka urdhru vetëm që të adhurojt Allahu. Por, wala tu shriku bihi shej'a, dhe më thënë, dhe mos i shëqironi në adhurim asgjë. Pra nuk ka qenë urdhri, nuk ka ardhë për nga meri sallallahu alaihi wasallam për t'ju thonë mushrikve që të adhurojnë Allahun, sepse ata e kanë adhuru Allahun. Por, mas adhurimit Allahut, ata gjithashtu edhe i kanë bë shirk ati, dhe Allahu i ka urdhëruar që ta adhurojnë Allahun dhe të mos i bëjnë shirk. Edhe gjithashtu ka thënë Allahu në ajetin e surës Kahf, "Faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan saliha." Do të thënë kush shpreson në takimin me Zotin e tij, pra kush shpreson me fitu shpërblimin te Allahu subhanahu wa ta'ala, فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا, dhe thot, letë bëj veprat mira, për jo vetëm kaq, وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا, edhe të mos i bëje shirk në adhurim Zotit të ti asgjën, dhe më thënë, mos i bëje shirk me asgjën, ose me askënd, pra nuk mi afton vetëm të bëhen veprat mira, ose vetëm të adhurohet Allahu, nëse nuk ka edhe pastrim prej shirkut, pra dedikim edhe përkushtim të pastër vetëm ndaj Allahut subhanahu wa taala. Siç tham mushrikët e Mekës, ka thënë Allahu subhanahu wa taala për ta, "Wa idha massahum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyyah." Do të thonë kur ju kanë rrok vështirësit në det, atëherë kanë humb ata që i adhuroni përveç Allahut. Do të thonë atëherë nuk ju ka ra ndërmend që t'i lusin idhujt e tyre që i kanë pas, mirë po, felemma në gjakum i lelberri, a radhëtum, kurse kur Allahu ju shpëton në tokë, ju nëzirë në tokë, atëherë e këtheni shpinën, dëmë thënë prapë vazhdoni në shirkë, wa kanel insanu kefura, kurse njëri ju është mëhues i madhë. Pra, dëmë thënë, kjo është ai kuptim që ka duhet të thelohet në mendje dhe në zemër, se ibadeti, më thënë adhurimi, nëse përzijet me shirk, ai asgjësohet dhe nuk ka dobi prej ti në asnjë mënyrë. Prandaj, më thënë, duhet të adin ata që pretendojnë se janë musliman sot, e falin namazin edhe nështë bëjnë haxhe, bëjnë vepra të mira, mirë po, përveç kësaj e lutin Husejnin, ose Bedeuin, ose Abdelkader Gjejlanin, ose të tjerë, Haxhi Bektesh Veliu, e se di kanë, dhe më thanë, ata që lusin tjetër kanë përveç Allahun,
duhet të adin se janë të barabart me ata të cilët e kanë adhuru Allahun, mirë po e kanë adhuru edhe Latin dhe Uzan dhe Menatin e tretë, si që ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe nuk ka dalim, sepse edhe ata kanë thënë dojmë që këta të na afrojnë të Allahu, edhe këta të sodit thënë se duam që këta të na afrojnë të Allahu. Edhe, du më thënë, njerëzit e këtil do të thëtë se nuk kanë kuptu asgjë prej fesë Allahut subhanahu wa ta'ala, edhe nuk e kanë kuptu se çka do të thëtë tauhid, si ka thënë Ibn Taymija, rahimahullah. Du më thënë se këta njerëz thonë la ilaha illallah edhe bëjnë shirkë, kurse mushrik të Mekës kanë bëjnë shirkë, po nuk kanë pranu të thonë la ilaha illallah asë njerë. Du më thënë sepse ata kanë kuptu që nëse thonë la ilaha illallah, duhet t'i lanë të gjithë të adhuruarit e tjerë. Edhe ka thënë Ibn Taymija, nuk ka hajër të një njeri, i cili, du më thënë, për të cilin, ata mushrik të Mekës janë më të menqur, ose më mire e kanë kuptu fjallën la ilaha illallah se ajë. Du më thënë, nuk ka hajër të ajë njeri, s'ka nuk mundet me arrit në kuptim të fjallës la ilaha illallah mushrik të Mekës. Pra, çka mund të flitet për diturin tjetër ai, çka mundet me pas, kur fjallën la ilaha illallah nuk e ka kuptu asë sa e kanë kuptu mushrik të Mekës. Pastaj ka thonë autori rahimahullah, thumë minhum men jed'u l-melaike li eqli salahihim wa kurbihim min Allahi li eshfe'u lehu. Dëmë thonë, prej mushrikve të Mekës ka pas të atil që janë lutë melaikeve, sepse melaiket janë me veprat mira edhe janë të afërt me Allahun subhanahu wa ta'ala dhe kanë kërku që ata të ndërmjetësojnë të Allahun. Eu, jed'u rajulen salihan mithle Lat, eu nëbijem mithle Isa. Ose, dëmë thënë kanë adhuru dhe janë lutë një njeriut të mirë, si që ka qenë Lati, ose janë lutë dhe një pengamerit, si që ka qenë Isai aleyhi salatu wa salam. Dëmë thënë, më të vërtet duhet të mendoj njeriu se edhe sot ka njerëz që i luten pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thënë një gjendje për të cilën shumë ka paralajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e ka ndaluar, mirëpo kjo ndodh. E lutin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe thonë ja rasulullah, o i dërguar i Allahut, edhe kërkojnë prej tij shefat ose kërkojnë t'ju sjellë fëmijë ose kështu me radhë. Çka është dallimi mes atina që ka elusin Muhammedin, pejgamberin e Allahut, sallallahu alaihi wasallam, dhe mes atyre që elusin Isain, pejgamberin e Allahut? Do më thanë, sigur krishterët që elusin Isain, sigur ata që thonë se janë musliman dhe elusin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nuk ka dallim. Edhe ata që elusin me laiket, gjithashtu edhe në fetë tjera, edhe në kohën e mushrikve, pra edhe sot, ato që i kemi ma afer rrëthnesh, dhe të krishterët, ju luten me laikeve, edhe të tjerë që thonë se janë musliman, ju luten me laikeve. Dëmë thonë, dalimi nuk eksiston. Edhe ata ju luten atyre që i quin shenjtor, se kanë qenë njerës shumë të mirë, edhe këta ju luten atyre që i quen eulia, sepse ata kanë qenë njerës shumë të mirë. Dëmë thonë, nuk ka dalim mes shirkut të cilën e kanë luftu për nga mërë dhe shirkut të, i cili gjendet të disa njerës që me gjithat pretendojnë se janë musliman. Atëherë, thot autori rahimahullah, kur të dish të gjitha këto, wa arafte enë Rasulallahi sallallahu aleyhi wasallam katelahum ala hadhe shirk wa daahum ila ikhlasil ibadeti lillahi wahda. Dhe më thënë edhe kur ta dish se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka luftu ata për këtë shirk, edhe i ka thirë, dhe më thënë që ta adhurojnë vetëm Allahun. Pra, ajo ka qenë hyrje në Islam, si që ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, thëtë, wa enel mesajjit e lillahi fela të du'u me Allahi ahada. Dhe më thënë se gjamit janë vetëm për Allahun dhe mos e lutni askënd përveç Allahut. Wa kama qala ta'ala, dhe si që ka thënë gjithashtu i lartësuari, lehu da'watul haq, ati i takon lutja e vërtet, e hakut.
والذين تدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء كرسا اتا تي لوتني پرвеч اللهوت اتا نوك پرجيجن ن اسني منير ose me asgjë. Do të thonë këto dy ajete pra urdhri është i qartë se nuk guxon askush ta adhurojë askën tjetër përveç Allahut. Edhe adhurimi i tjetër kujt përveç Allahut, do të thonë njerit nuk i sjell në dunjë ndonjë dobi, as ndonjë dëm. Do të thonë as nuk mundet me pengu ndonjë dëm, kurse në ahiret ajo është dëm i më i madh. Sepse shkojnë të Allahu me shirkë. Si ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Do të thonë ata lusin ose adhurojnë përveç Allahut të tjerë, të cilët as nuk ju bëjnë dëm as dobi. Do thotë nëse nuk e lut, nuk i lutesh filan dhorrit, nuk mundet me të dëmtu. Nëse i lutesh nuk mundet me të bë dobi. Wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah, mirë po ata thonë këta janë ndërmjetësuesit tanë tek Allahu. Do thotë kjo është për mushrikët. Edhe fjalë të cilat përshtaten edhe me realitetin e shumë njerëzve në kohën tonë. Edhe në këtë ajetin tjetër ku ka thënë Allahu lehu da'watul haq, do të thonë Allahu t'i takon thirr lutja e vërtetë. Do thotë sepse lutja e drejtuar ndaj Allahut është adhurim, është ibadet sahih, do të thënë i vërtetë dhe i pranum. Siç ka thënë Allahu elalillahi dinul khalis, do të thënë vetëm Allahut i takon feja me përkushtim të pastër ndaj tij. Pastaj kurse thotë walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay, do të thënë ata të tjerë që i lutsin përveç Allahut, ata nuk mund t'i përgjigjen atyre në asnjë mënyrë. Këtu, Shekh Fauzani, hafidhahullah, ka sjaru një qështje që e përmendëm disa herë, dëmë thënë rububije edhe uluhije. E tregon, dëmë thënë, qka është dalimi mes fjales rab edhe fjales ilah. Që dëmë thënë, rab dë thëtë zot edhe ilah dë thëtë i adhuruar. A ka dalim mes këtyre dy fjalve, që të cilat i ka përmendë shumë herë Allahu në Kur'an, sikur për shembull surën Nas, që të gjithë e dim, thot kul e'udhu bi rabbin nas, do të thënë thuaj kërkoj mbrojtje te Zoti i njerëzve, bi rabbin nas, malikin nas, do të thënë mbreti i njerëzve, ilahin nas, do të thënë çka do thot këtu ilah, edhe çka do thot rab, a është kuptimi i njëjtë që përsëritet prap apo ka tjetër kuptim? Ska dyshim se kuptimi është i ndryshëm. Se Rabbun Nas, dhe më thënë Zoti i njerëzve, kurse Ilahun Nas, dhe më thënë i adhuruari i njerëzve, dhe më thënë i adhuruari i vërtet, sepse të adhuruar të cilve u lutë e njerëzve janë të shumët. Dhe më thënë, në shumë ajete Allahu e ka të regu kuptimin e fjales Rab, sigur, thot, kul mer rabbu semawati sebe, wa rabbu l'arshi l'adhim, më thënë, kush është zoti i shtatë qieve, edhe zoti i arshit të madhë, se e kulu në lillad, më thënë, do thënë, Allahu. Pra këtu e ka përcërit fjallën rab, që është me të njetin kuptim, më thënë, fjallën zot, edhe në qëfë se kishë qenë surën nas, fjalla ilah, e njajt me fjallën rab, nuk do të kishë të përdor tjetër fjallë, do të kishë të përdor fjallën e njajt. Rab, në gjuhën arabe, du më thanë, ka kuptim, i thonë, e ka prejardhen për fjales tërbije, du më thanë, që mundet bukfalisht më përkëthy kultivim, du më thanë, që me marë diçka me zhvillu, me rrit, dhe me përmirësu. Edhe ai kultivimi, du më thanë, është edhe fizik, du më thanë, se Allahu është ai që ka na jep jetën, pa qenë asgjë, edhe ajë që ka në e pëshëndetin edhe rritjen edhe përparimin edhe deri në plakje, dhe më thënë, ajo edhe furnizimin gjatë kësaj ushqimin, pijen, e gjithë të gjë, ajo vjen vetëm prej Allahut subhanahu wa ta'ala, edhe kultivimi shpirtëror, gjithashtu, është prej Allahut, i cili na ka dërgu librin, Kuranin,
Në ka dërgu për nga merin sallallahu alaihi wasallam, dhe na i ban të mundshme t'i kuptojmë ato, dhe më thanë për t'u zhvillu edhe për t'u ngrit në aspektin shpirtëror. Dhe thot, rab ose zot, dhe thot, krijuesi, poseduesi i qiejve dhe i tokës, dhe dhe më thanë furnizuesi i tyre, mbajtësi, sunduesi e kështu me radhë. Këto janë kuptimet e zotërimit, ose si thonë arabisht rububije. Fjala rab, ose fjala zot, dhe më thanë e përgjithsume, lejohet mu përdor vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala, kurse për njerin lejohet mu përdor vetëm e kufizume. Dhe më thanë nëse thu zot i shpijës, lejohet, mirë po mi thanë njerit zot, dhe të si që është bërë tradit të ashtë të shqiptartë zoti filan, dhe të thëtë ajo është prej mëkateve, dhe më thënë që kanë bëjnë me shirkun në rububije, që nuk ka egzistu asë të mushrik të Mekës. Pra, Allahu është zoti i gjithë shkaje, kjo është ajo që thuhet të uhidur rububije, të cilën e kanë pranu mushrik të Mekës dhe të cilën e pranojnë edhe shumë popuj të ndryshëm. Do më thënë, shumica e njerëzimit pajtohen në këtë qështje. Kurse fjala ilah, do më thënë, pra vjen prej fjales aluhe ja lahu, që do thëtë adhurim. Edhe ajo do më thënë, aj të cilit i drejtohet adhurimi, ose i badeti. Fjala ilah, do më thënë, me kuptimin ma'bud, pra i adhuruar. Këtë kuptim, dhe më thënë, shumë haxalar, atyre që janë dikum prej atyre që quen djetartë më të kelliminve, thonë se fjala ilah e ka kuptimin si kur fjala rab, dhe më thënë, i adhuruar, ose zot, pra të dyjat e kanë kuptimin fjales zot. Kurse kjo nuk është e vërtet, sepse si që të regu ma jeti në më hershëm, Allahu thot për fjallën e mushrikve, të cilët thonë, e gja'alel alihete, ilahem wahida. Dëmë thënë, a kërkon që të gjithë këta që adhurojmë, të i bëjmë një të adhuruar, dëmë thënë, mës të adhurojmë askën tjetër. Pra, ajo që ka kërku Allahu, që ka kërku Allahu, dëmë thënë, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej njerëzve. Gjithashtu edhe në ajet tjetër, Allahu, kur të regon për gjendjen e faraonit edhe popujt të tij, aty thot se i kanë thon faraonit wa yadhraka wa alihataka, do të thon se Musai do që të lajë ty dhe kët do të thon e ka përdor fjalën ilah këtu, që do thot adhurimin tënd. Sepse faraoni nuk ka pas zot. Ai ka thon ana rabbukumul a'la, do thon unë jam zoti juaj më i madh. Do thot nuk ka zot tjetër përveç meje. Prandaj, këtu nuk i kanë thënë se Musaj do të të lojë ty dhe zotat e tu, si që përkthejnë disa Kuranin, subhanallah. Por i kanë thënë se do të të lojë ty dhe adhurimin ndajteje, dëmë thënë adhurimin tëndë. E këto, dëmë thënë, janë argumente se fjala ilah ka dalim. Prandaj, duhet të dim se këtu është i gjithë pra thelbi edhe qëllimi për të cilin Allahu i ka zbrit librat edhe i ka dërgu për nga mërt, që të realizohet edhe të zbatohet fjala la ilahe illallah, që do thot nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut. Dhe nuk është qëllimi me thanë nuk ka zot përveç Allahut, si që së qarum, du më thanë, disa herë në këto rreshte. Edhe këtu e ka tregu Sheikh Fauzani hafidhahullah fjalën e Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, se ka thënë el hadiqu minhum, do të thonë më i zgjuari prej mutekelliminëve, prej atyre xhallarëve të kelamit, ka thënë el ilahu huwa el qadiru ala el ikhtira', do të thonë kanë thënë se ilah do thotë është ai që ka fuqi me shpik, do të thonë që ka fuqi me kriju diçka pa qenë. Kurse thëtë, wa hadha kalatun wa jahlun kebirun bil lugati wa bil shara, el mutahhar,
thot Ibn Taymija, do të thonë ky është gabim dhe ignorancë e madhe për gjuhën arabe dhe për shariatin e pastër. Edhe këtu e ka përmend se ka thonë nuk ka thot la khaira fi rajulin juhalul mushrikina a'lamu minhu bima'na la ilaha illallah, do të thonë nuk ka khair të një njeri që ignorantët e mushrikëve e kanë kuptuar më mirë fjalën la ilaha illallah se ai. Deri këtu mjaftohemi, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.